është diçka e bukur të shohësh një vëlla e motër që punojnë të njëjtin profesion. Raev dhe Fatmire Azemi punojnë të dy së bashku si rroba qepës në punëtërinë e tyre në Ferizaj. Nga fëmiria, Raifi ka qeni rrethuar nga pëlhurat, makinat e qepjes dhe peri. Pe mushës 7 vjeqorë më ka morë prindin në lokal. Edhe mu 29 vjetë i bonan me qitë që i kam që daj. Dhe me këpi bje 22 vjetë me qitë profesion. E prindi ndjeri, na i kalon këtë trashëgimi shumë vjeqore. Prindim që 58 vite me qitë profesion u konë non-stop. Edhe trashëgimi i kena ketë komplet familja. Si vlave, si motra, si ketë. Ndryshe prej ti, Fatmirja ka filluar shumë më vonë të merret me këtë punë, por që tash është bërë qejf i madh për të. Unë mi a fillu, nuk ja kum fillu si vllau, shumë moshën e ri. Unë ja kum fillu pak ma vonë, pasi i rrit pak fëmija faktikisht, ka ndolë pak për dorës, edhe kër ja buna bile kërkisën babës për me ardhë, nuk ishë qef. Se e dike që këtë profesion është pak që të blokon. Je e done prej shoqënisë, prej krejtëve, se nuk mundesh me dolë kur të kishë qef. Kjo punë për të cilën duhet kohë dhe për kushtimi madhë, thonë se i ka bërë për vete gjithë jetën. Këtë profesion nuk isha ndru me kur gjopë në momentin, përveç të ardhëmën për jesëm përshka kë më zhënu ma shumë me tekstel, me gjona ma të mira. Për shumë me im pro dhem, jenë ko kualitetet, ko shumë sene që profesioni ju një krymë shumë sene. Pa tjetër që bashkëpunimin kena qef me pos bashkë, për mu do se ku me nuk kora s'kors në s'ma mërmeja që me në jatë pjesë, kështu që kur të është pjesë ma kalablek, është ma mirë. Për çdo punë, shërbimet të kryhen ma shpejt, kur t'jesh e vetme, është ma nërësh. Por këtë zanat të trashëguar nga prindrit, nuk do t'ja u preferonin fëmijëve të tyre. Mësë ne i ka trashëgu boba, edhe në fëmijës tam javlenë. Po, me një onë omësimi maj mirë, përshka kë situatës që shpësilën kësu, omësimi jo maj mirë, se me lënë një thminë këtë zanotë, po është pakë nga rkjesë, se nuk ko vaktas për një kështu familjesë.